Zyliftar Bregu promovoi botimin e tij raportim nga burgu mes akademikëve e shkrimtarëve të shumt, të pranishëm për ta uruar për këtë vepër, ndryshe nga të tjerat. Artan Fuga foli rreth librit duke e cilësuar si një vepër që trajton një çështje të parrahur më parë. Autori trajton komunikimin nga brenda burgut në formën e një monografie. Ai foli për përvojën e tij me burgun dhe rëndësinë e komunikimit nga brenda mureve të tij. Mesazhi që jepet nga ky libër shkencor që bëhet për herë të parë dhe që studion komunikimin e audiencave të mbyllura, komunikimin në burgje, është që këta njerëz që janë në burgje, pavarësisht detyrimit që kanë ndaj shoqërisë për të shlyer gabimet apo krimet e tyre, janë njerëz që duhen të integrohen dhe kjo është interesi i shoqërisë që të integrojë këta njerëz. Nga ana tjetër, duke studiuar komunikimin në burgje, ne shohim mirë funksionimin e institucionit shtetëror që është burgu dhe mos harroni që mirë funksionimi i burgjeve është prioriteti i 12 i Bashkimit Evropian që Shqipëria të marrë statusin e vendit kandidat. Gjatë promovimit u recituan vargje poezisht të ndryshme rreth burgut, në tingujt e muzikës së kuartetit të violinave, muzikë e cila zgjati deri në fund të eventit.